Ta ndrojna vetëm emrin, ta bojna abozaj. Nuk e di. Përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët Teni Life i ri. Mirë se erdhët shipe Teni Life, Teni Luj, që kena me lujt së bashku me krejt juve që tani me lujt me mu, ose që më keni të më thonë subscribe edhe gjithë keni post. E kam shipe fjallën për lojen Stumble Guys. O është një loj shipe që mundi me lujt të gjithë në telefon, të gjithë në kompjuter, të gjithë. Dhe me thonë telefon mas shumë të është kjo loj falas, ndërsa kështu në kompjuter me dosht është normal, me pagu. Mirë po, këtë loj shipe po du me lujt me fonsat, apo me njerëzit, me motrat, apo me vlazit që ju unë dëni mu, edhe së bashku se mujna mu lidh. Shu që jemi live, ky live ka mu rujt ma vonë, kështu që keni me mujt me shiku ma vonë ju që nuk keni tash live, kështu që nuk e di pse s'po hini tash live. Okej, okay. Tashurin e doshta vesh me ndru emrin këtu a bozaj, po nuk e di pse s'po mbën. Po më thot ky emër tjetër kush ta ka marr. Kush ma ka marr emrin tem a bozaj, po menej mbi emrin. Okej, okay, atëre, besoj na është më së shmirë talent a bozaj me vonë. Name tool, shumë i gjatë emri. Emri jem shipe për momentin është Mr. Ariu. Amo, diqish, ma mirë me bon tau land për me dit njerëzit se jem mund tau land. Ja, ti në Mr. Ariu, thënë kush është kjo. Edhe tau land, është emri në zënd. Ej, qysh më rekret, okej. Okay. Qysh me bon mëre. Kjetë me kanë morë emrin, a bo zaj me dy jaja në fund për. Okej, okay, qështu boni. Mirë, edhe një herë shipe për thomë, përshëndetje gjithve juve që keni hin live. Kështu që shipe, ju që jeni live për momentet mundi me hin të ke loja Stumble Guys. Kështu që kena mu lidh me juve edhe kena me lujt. Kështu që keni po dhe titullin, po është e vërtet që kena me lujt me fonsat, me juve të me thonë. Unë e komu lidh edhe kena me lujt së bashku. Kështu që para se me njës shipe me lujt, kjo është shipe një lujt që shumica ma keni rekomandu prej mutim. Keni thonë ta u landë pëse spelun Stumble Guys, pëse spelun Stumble Guys. O është kjo loja e ngjashme me Fall Guys, që është për me kësynë për ata mbi platformat. Kështu që këtë lojën jam tuk e lujt diku që 2 dit apo 3 më zgabofsha, dhe krejt që to skinat janë që ku mujt mi mor ose më kanë qëllu për shemot të kjoj spini që tu të shop, edhe që tu për mujt që mi mor këta skinat që ishin shumë të skinat lezeqe, më si të mas që kjoj kjara. O është kjoj kjara. Që ky, amo, kjo është Luoni, amo Kiara po quhet, si emri femnës, Kiara. Kështu që ka plot, domethën këtu skina janë domethën rare, epic, legendary. Besoj që shumica jush vetëm e nifni këtë lojë dhe keni lujt, sepse është falas në telefon, okay? Kështu që para se me nis me lut këtë lojë, po kam qef unë me i hop disa që ta gjymsa që pishini që tu nalt. Edhe që to qenena që quen nuk i di qa janë këta, dhe me thonë janë me pare për më ble. Mirë po ne i ku morë disa prej ty, ne i ku mble. Kështu që po kam qef mi hop bashk me juve këtu, edhe me këshur qfar kësi po na qëllan. Dhe me thonë qfar skini. Kështu që gjithë muën në dit po t'jepshin ka një spin. Mirë po ne pasi e ku morë këto premium, ta shumë jopin ma shumë senë këtu nërë. Ok, atë e shqipe ta shumë i qa po na qëllan tek 3 spinat që na kena me i sill tash. A jeni gjithë gati? Ha? Komentoni gjithë. A jeni gjithë gati? Ja nismi pra me ikshur qapo na qëllon qëtu. Kam qef me më qëllu legendari ose special, sa as njerës më ka qëllu special. Oke, okay, që shpashjet panda 100% ose një tokens. Një tokens ta ka dhonë, oke, okay, një tokens unë i kam disa prej tyre. Oke, okay, ajde dytën e sillme. Kam qef me naro special, po special nuk na bjen këtu. Special du t'me sila ato t'modhen. Ajde 75 tokens! Qyre, qyre zhjive qysh, shkëndiri që aty, po nuk e ru. Këtheja tapet e kje tjetra. Dë qysh e kanë kurdis këtë senën, e kanë maru e njerëzit që mos me mujti kur me fitu. Nese, mund është me fitu, amo jo qash let. Edhe një e kena të funit, dhe me thonë, këta e në free prizes, që na jopin falas, gjdo dit, dhe me thonë, gjdo një sekotër urë, mos ga bufshe. Hajde, naj sen mat mirë. Opa,
5 gëmsa. Gems, aty shme thonë këtë, okay, gems. Kristala ma shkurë të shqip. Okay, atëherë shqipë e qysh përshin e gjithë dhe me thonë që ato na kanë qëllu. Pare se mjenis me bodë shka shqipë e përkom qef mi hargju që to të mija që të nanë që i ku morë për ju. Përkom qef në qëtë life. Dhe me thonë bash ju mi po se qa po fitojnë, okay? Shtu që pjanis me mas parë mi hargju që to kristalat e gjelbërt. Që to e në pak ma qëtërajnë të shqipë që to që ta tokens. Kështu që këta na jopin se në ma të forta, normal. Kështu që pjanismi 10 copa mi hop për një herë. Kështu që pi që tu ta shtakshimi qapo na qëllon. Atin 10 herë si lët kje vet automatik. Okay, na ro një gjel. Jo, një pull. Ne se gjel pull njejt. Ndoko se gjel kje. Ta është në roni, asi që punan, apo që rrinë të më thonë, në ndec, në submarine. Opa, në roni zombi, apo jo, dëp, oke, okay, që kjo është duplicate që i bjen, i kena morë dytë njëjtë. Që që mujna mi konvertue, oke, okay, në ka roni alien purple, edhe kjo është duplicate, i kam dytë njëjtë, a që si që ato po ma që duplicate, që mujna mi shit pas taj. O, në ka roni, edhe kjo është duplicate, wow, këtë duplicate a e në të në roni. Okej, okay, alieni purple apet duplicate. S'po na bjen tjetër që loni. Oh, legendary për pak. Scratch, scratch i nga haro. Për pak e të naron legendary. Okej, okay, naro kjoj magjistori apo? Ajo, sorcerer. Legendary, oh, për pak. Okej, okay, nga haro kjoj motoristi. Apo me formula që shuhet njoni pëtyne. Tjetëri, naro që to e këmë, që ato përba që duplicate. Okej, okay. Dhe me thonë që shqo ta shqipe që ta duplicate, na i bjen që i kena morë 2 njënjt e i bjen mishit. Dhe me thonë 2 qësi kushten 15, 2 qësi kushten 8, 15. Kështu që ta në navin aty nalt, dhe me thonë, që apshe, shpo navin këtu nalt, kështu që apet t'ja fusë me dhe 10, t'ja hargjojnë a krejt. Okej, okay, apet një alieni gjelbërt, alienat shumë pëm dojkan, edhe kjo është duplicate. Alienat shumë pëm dojkan, kësoj herë, nuk e di. Okej, okay, apet në karo qaj njëjtim. Okay. Këtë duplicate e në të naro. Pinguini. Edhe kjo duplicate. Okej, okay, silver fox. Apet në karo kjo... duplicate, kylone. Për pak legendary. Championi. Hajde. Hajde, naro detektivi. Duplicate edhe ky. Shipe krejt me komentu legendary. Që ato nashta na bjen. Kër të komentoni gjithë legend. Sko qare paro. Ok, apet loni. Okej, okay. Sir Robin. Dhe me thonë shumë nga ka thonë shqipe duplicate. Një toj po, apet kena mi morë 16. Edhe këtu dhe me thonë 31, kështu me rodhë, okej, okay. Apet këtu nalë që kanë me na ushtu. Mirë, nuk konë shket shqipe që për na ushtu unë këtu. Se pas taj atur dhe me thonë kena mi morë ata matë furë, ta qenë epic. Nga ka ro apet, edhe kjo është duplicate. Okej, okay, let's go. Apet pinguini. Dikush ka bose hire të une me thonë taulon të tirofshin të njëjtat. Amin. Taulon të tirofshin ma duptat. Amin. Ok. Duplicate. Besa që me ata tjetë kanë me naro ma shumë shqipe. Me ato që i kena mi përdur ata tokens. Ok. Duplicate. Shë nga ro, më reqoj është kësen. Asim do këtë është Bigfoot. Oh, legendary! Let's go, Shogun Master! Ju thash me komentu gjithë. Ju thash gjithë me komentu e. Që ato ku të komentoni gjithë, s'ko qare pa donë. Këtë komentët duhet më konë legend. Woo, për pak. Ok, duplicate edhe kjo. Dhe me thone kena morë një legendary. Shqipe kena morë shumë duplicate. 8 16, oh, shumë kena morë, ok, edhe këtu natë tashtë nështohen, përsëri 500 i kena bo, yes, shkojna me tjetën, shqipe, nga ka njetë edhe 900 edhe 900 bëjnimi, ok, kena edhe 2 mdo, këtë tashojma, apo mujna me dojtë të 3 ishi, me silë edhe 3 herë,
Nga ka rau kjo Stumble Pot. Mos është kjo ati Ratchet & Clank. Wow, që të legendarin e kam, që të astronautin, që nga kish dola pet duplicate. A pet pinguini. Sët shipe pinguinat, edhe alienat, edhe luonat që a pet pinguini. Ok. Ok, a pet shke vojza në ro, e njejta. Magistari, për pak, ok. Duplicate është edhe ky. Ok, që kjo është i ri që kjo s'un ka ra. Që ato s'po ma qëtë duplicate. Do, mos e kom arak që ato shumë e du. Shumë e du që ato. Qaj sot të mro legendary, nuk është të mro. Amo shumë e du. A din prej kur shipe ku më thonë pedu që ato, pedu që ato. Do s'ku mujt me marë. Ok, babadimri. Ky vesh për vitrik do me marë, ok. Dhe me thonë edhe këta kena marë duplicate. Edhe këta kena ushtu këtu lartë. Ok, kena shipe edhe një. Edhe dy herë, pas na edhe dy herë me sill, që 1800, 1900 bëj 1800, okay. Edhe dy herë kena me sill, po më ne çeton, edhe një tjetër tani na isin ato tokens, mi përdor ata që janë purple, janë pak më shtrenjta ato, kështu që pi aty ne kena me fitu shumë më shumë. Ta e tjetra shipe nuk ka që si rare, që si me të kaltër. Krejt janë epic e të nalt. Dhe më thon epic, legendary, edhe special. Ninja! Let's go! Ok, skeleti. Jo, kushon kjo. Stumble, shtriga. Ok. Ariu. Ujku, apo Ariu, nuk e di që është taj. Wow, Allah pësot. Shumë jenë torë të ri që nuk i kam. Kje Japonka. Edhe kjo është duplicate. Okej, për pak e to e marrë Legendary edhe kjo duplicate. Lucky Spin. Ok, Gjeli. Mirë, ata shipe Legendary nuk në karo asë një, vetë një në karo porës. I kena qëta duplicate, kështu që i morëm do këtu lartë. Edhe shipe kena e fundit të në shikja për mesil të këta kristallat e gjelbërt, që e në pak ma dëpsat atyrit. Uuu, shurebe, që të zogi. Qa po në vynë këtë zogi pullës? Si se i lezej që po do këtë. Qështë nuk e ka i këtë pjesën e vezës, atin që e ka këtu në alë. Qashtu qështë ka lindë, qashtu pëllën, edhe po delë këtu. Oke. Edhe këtë të përkejt. Apet në karo një kësi, e vëzitës, i formullës. Oke, që këj njëti. Duplicate. Oooo, për paken të nëro ninja. Ej, far fat i këmëne. Ka njerë për këm fat. Ka njerës për këm fat. Mu i me thonë që pësë jem një ndër personave që këm ma pak fat. Qyre, që? Nëjse qaj në karo porës. Okej. Okej, apet pingu. Pingu, okej. Do me thonë shipe kena kry këtu. Ta shipe e kena që tonë që është kjo është pakës ma dyer mujna me silve që tonë. Do me thonë 350 e 350 me 700. Shqy që to jenë shipe dy spinat e fundit. Para se mja nisë me bo një race me juve. Shqy që bo nukati shipe instalën e krejt që të lujnë telefon. Sepse muni me lujt me mu. Hajde legend! Muni me lujt që të lojnë falas në telefon, Stumble Guys. Ajde be një special, na lujt të legendin. Okej, nuk përna dënë, nuk përna dënë, nuk përna dënë, nuk përna dënë, nuk përna dënë. Noshtë, s'ka lidhje, kryesore, me morë. Dragoni me flokë, në karo special. Ej! Ej! Kret me komentue, kret me komentu legend edhe special. Qa to po na qëllaj, na pëshe. Kur ju komentani, na qëllaj. Kur s'komentani, s'na qëllaj.
Ok, kena fitu shipe, e kena fitu një special. Qaj special është shumë i mirë. Ky special është mbi të gjitha. Edhe qaj skeleti legend special i shkon i mirë. Ok, të me thonë shipe kena një legendary edhe një special. Edhe kena këta tjerë duplicate. Kështu që mujna edhe një herë me seal për erë të fundit. Që kjo është e fundit shipe 350 mos kemi kësi. Kështu që që kjo është e fundit, muro një fat. No, okej, okay, qaj gjelbërti po do këtë si kur gjello. Asi pudinge gjelbërt. Okej, okay, këna karo. Dhe naro princesha! Stumble Queen! Princesha anglis. Apet naro, jo, për paketu naro Leonidas. Okej, okay, astronauti. Stumble Naut, nëjse ja kanë dru pa kamerin, mos me morë copyright. Okej, okay, skeleti gjelbërt, e kam një qësi skelet. Dhe naroj princesha, kesh të thoni kuqi, për naroj princesha. Okej, okay, apet japonka, me moskën e soj në ftyr. Okej, okay. Kjo është spini funit të duket, a i para funit nuk e di. Okej, okay, në karo ninja. Okej, okay, ta shumi, mos për në karo edhe për një herë me sil. Okej, okay, mujna me sil në duket edhe 210, okej, okay, edhe 6 herë. Se qëta që i kina shit, tani na u kanë këthuja pet. Okej, okay, duplicate. Okej, okay, apet ke princesha pak ma e vogël, kjo është ma e thjesht, aja është legend, dhe me thonë është shumë e mirë. Okej, okej, okay. Nosh, ma zina karo shqipe qaj dragoni me flok. Special aja është. Dush është pok zona dhe ninja kaj. Okej, okay. Nuk e di shqipe qfar fati pas na pos. Me hin YouTube, pas na pos ma shumë fat. Ha? Ja pos na pos fat ma shumë me hinë YouTube. Okej, okay. Atëherë shipe. A mujna dhe, o, po mujkna dhe dyherë me silë. Falni shipe se po më këthejen këtu që pishes. Edhe dyherë, okej, okay. Edhe dyherë. Okej, okay. Që kjo është e funit. Okej, okay. Nice. Atëherë unë shipe pare se më janis tash me hop grupin. Pe marrë vesh që atë që tonë që është kjo, me flok. Maj mire, special. Kjo është diçka shumë special. Kështu që shipe, bëni gati tash. Vetëm 32 persona mundeni me hin këtu brenda. Dhe me thonë kodi është 47928. Kështu që shipe, duhet me pas edhe unë kujdes paka shumë. Mës bëni emra, për shemo, na emër të keq ose diçka që shtu. Kështu që dhe me thonë mundi me dalë pasta jashtë. Duhet ka pak mjau shiku edhe emra, qëfar emra i keni. Mëse ka bo nëj kush nëj emrë, që shme thonë, nëj fjallë banole, apo nëj qonë nuk e diju në që mund me bo njerëzit, po duhet mjau shiku emrat. Ju lutëm shipe mës bëni nëj qonë të kje që kështu. Okej, okay? Okej, okay, mirë jena të gjithë. Kështu që e nismi shipe lojen, edhe takshimi tash kush po mundet me fitu nga ne të gjithë. Dhe me thonë 32 persona jemi, 32 lojtarë. Dhe me thonë, mapa e parë është gjithmonë mu kualifiku 16, pastaj 8, edhe pas atyre 8-ve tani në fund do jetë vetëm një fitues. Nuk mund me thonë shipe se do jem unë fituesi, se unë shtir këtu, mirë po të shohim nga ju, nga personat që cili do fiton. Hajde ta shohim. Okej, okay, është ka shumë tu hec, ka shumë tu shtyme zvete. Okej, okay, ta ulon ti po dalohet me flok. Mirë, okej, okay. Okej, okay, mbërri të lartë. Okej, okay, shtu të posë kujdes tash se kanë me në arru këto. Okej, okay. Koqa edhe këta pedin që shme lujt. Pedin edhe këta që shme lujt. O, oh, më goditi. No. Okej, okay, shpëtova. Okej, okay. Mirë, atër shipe, jetoj po, 16 kanë më kualifiku. Mujna une me hing të brenda direkt.
se me bo me jeti fundit, i 17 s'mu është më kualifiku. Okej, po vjen keqi për këta tjeri që s'kan mujt me orë deri që aty, po si të qëftë juroj fat herën tjetër. Ta këshyrmi tash se cilla pa na den, dhe me thonë për këtyre 16, tash ka mu do kje edhe njerë, dhe me thonë në dysh, në dy pjesë që dhe me thonë 8 kanë më kualifiku. Prej këtyre, maj forci të fitën, do e merë një kurore. Një kurore, që ajo kurore është shumë oke, në karokje me futbol. Kështu që janë dy grupe këtu, ngjyra blu dhe ngjyra portokallt. Unë jam ngjyra portokallt, e kam ekipin tem këtu. Ekipi jem, jepni forca! Ekipi jepni forca me dhonë gulla. Mos e leni kërkën me na dhonë neve gull. Okej, okay. Qëtu një tap vetën, okej, okay. Nismi shipe. Okej, okay, sulmane. Okej, okay, e kanë gjytë kënina. Për momentin jena 0-0. Jena 0-0 për momentin. Okej, okay. Janë të da sulbu, sholla i kom për tirat e furt. I du për tirat e furt që kushtajnë 100 milion euro. Që sa jenë të luftu ata aty. Janë të luftu për mos me mujt, mos me marrë nëj gull. Jam të mënua dhe une me dhonë gull, po nuk po mujt se qërë sa për tira janë. Vesh shikoni shipe, këta me ngjyrë blu, shikoni vesh sa për tira janë. Okej, okay, që to jenë afro afër gullës, pa tjetër du të me dhonë. Wow, janë të e gullën, s'po mujt me besu janë të e këtopat. Okej, okay, s'janë të mujt me dhonë. No, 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 në kanë këthyje. Në kanë këthyje, mos e leni me hi. Gjuna ne topin. Okej, okay. Edhe njëre këtë dasune. Okej, okay, që këtë më konë gull. O, oh, spolon 0-0 që i për momentin. O, është një ekip shumë i furt këta. Okej, okay, edhe am një gull 1-0 që i për. Mira pa, o, oh, vetën kjo këtu për tjeri kuka. Për tjerë, për tjerë, më se leja. Më se leja me hi asni gull. Okej, okay, edhe 13 sekunda i kena. 10 sekunda, 3 une për... Oh, mëseleni ma në fund. 3 une që tu të gola, mëse me mujtë me lonë edhe pak. 4, 3, 2, 1. Ok, dhe me thonë, ekipi për të kalt ka fitu. Dhe me thonë, 8 prej neve kanë me shku e tash në finale. Njën e pëtune jem une, shu që tash kom frik shumë, sepse a muj do e kopi finishin, edhe sholla do bjen nëj mop e bukur, e ju një mop që une e urej shumë këtu. E urej që to ja në hapsirë me këta Saturnat, këta planetët. Ok, janë shumë e vështirë shipe. Mirë po, a shikojmë që do bojnë, a? Oh my god. Oh, që e urëzova. Urëzova. Mirë, urëzova, po erdha këtu lartë. Okej, okay. I kisha thonë që ti personit isha lë rëzuhet. Ej, mos e fita, isha Allah rëzohet. Okej, okay, është edhe ky kogja i furt. Kogja i furt edhe ky. No, rosh pusht. E dita para voktit ku ngësy. Ku ngësy para voktit. Okej, okay, më ka këthy shumë mbropa. Edhe besej që qaj personi ka me fitu. E dita që ka me fitu se e bona gabimin te matë kesh që tu ku ngësy para voktit. Kështu që aj personi vesh ka fluturu tash. Muj me thonë, une nuk kam më nëjë shansë me fitu shipe. Mirë po, që shtajnë ata me rëndësi pjesë marja. Okej, okay, ti në qëtu në mes, ta këshyrëmi ku është aja. Okej, okay, koka ka una tjetër. Okej, okay, fitaj qaj që kërcej. Okej, okay, bravo, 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 bravo. Okej, okay, u konë një ndeshje shumë e furt, një ndeshje shumë e mirë dhe ka fitu ky person që po ishin i këtu. Ka fitu kurorën. Okej, okay, shumë po vjen mirë që e fitaj. Ishkon mirë, une me fitu. Mirë po, sepse dragoni do ju hanë të gjithve, okay? Dragoni do ju hanë të gjithve. Mirë, do e lujmë shipe edhe një loj. Do e hapja apet një grup. Dhe do e nisim lojen pasi që të bohen 32 persona për sëri. Shtu që e po presmi desa të bohen shpejt. Kodi është 9-6-2-2. Edhe kodin e shtypni aty të më thonë për me mujt me bo join. Okej, okay. Mirë, pëse që mujna shqipe me njës luen. Ka mara ku në një mob me mro që janë me të platforma që janë njës prej lartit. Tani tu hek ato, njerë hekët e para, e dyta, e treta, e katët e shtu me rod.
Okej, okay, kjo me bord apo me akull, kjo shumë rëshqet këtu. Shikoni tash që kanë me rëshqit shipe të gjithë. Shikoni shipe që po rëshqesin të gjithë. Unë shipe që jam me flak, unë kam me shkrin këtë. Këtë kam me shkrin. Apo ju rëshqet koma, ha? Shikoni shipe që i bëjnë koma të sa shpejt këta. Po të lezeqen, bre. Këtë i kisha ngrën, këtë që ta. Që e gjujti poshtë ato. Okej, okay, të rëshqes të poshtë. Juhu! No! No, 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 no! E dita se përgëzohen para vaktit. Përgëzohen a para se... Mirë, pëse që tash duhet më gëzu, ja vlenë më gëzu, jem kualifikue, për tjetërën. Që shka flutru që aji të poshtë. Shumë i pëzgallon zërë të poshtë. Okej, okay. 16. Ta në pikturë 16 do presme me u ndonë në mes, me u bon tit. Ta shumë i cila mob po bjen. Shola një mob që e pëlqej une. Shola s'do bjerë mob pa e njejtë, si shë në aeroporës, aja me... me fut... Oh, me rëshit! Okej, okay, me rëshit. Këtu, në water slide. Që shtirët kja nuk e dimër, por që shtirët kja shqip të bëgana, nuk e di që shtirët kja. Që që... Do të me pos... që shmuj me ro ashtu? Që shmuj me ro ashtu? Okej, okay. Sbese që kome mujtë mu kualifiku në qëtu. Se janë shumë para meje. Edhe ashtu ve shtetë kanë me mujtë mu kualifiku. Une jam... ma shumë se tetë. Dhe me thonë jam... Jo mërë se nështë akom shonca? Ha? Qa me në në shqipa akom shonca? O zët. Okej, shumë jenë të urzu që tu. Okej, shikale shipe. Oh, no. Qu. I dyti. Okej, ma shpejt. Okej, i gjasht jenë kualifiku më do këta i pensti, s'pe di pash sakt. Okej, u konë shumë e vështirë shipe mu kualifiku që tu. Se në fillim këm po gabim shumë, edhe këm gjetë shumë amro pas e këta tjertë. Mirë, për këta kam po gabim, të që ato që usilëshin si turbina, edhe që aty këta kanë prejkë aty, edhe tani kanë dhënë mu ma shumë shonsa për me marrë një shpejtësik të poshtë, edhe mi kalu. Tash kjo është mapa e funit. Okej. Që kjo është i për një ndër mapave ma të rëzikshme që janë me këta kubat apo me këta platforma që të vinë nga drejt që aty ku pishini, edhe nuk duhet mi prejkë se për njështë gjujnë poshtë këto, që gjujnë poshtë, kështë që kanë me mështi me kej shumë këta tjerit. Qëse do bëjnë në i gapim. Për momentin është mirë. Okej. Njën ju e eliminu. Nuk e di pse ka shkuaja ne në ka i laseri gjelbërt. Po menën se kjo laseri gjelbërt mësën është i mirë. Okej. Nuk e di kush ka me fitu që tonë, po nuk pese që ka me fitu une. Edhe pse jem dragon. Dragona duhet me fitu, se krejtve do ju kalli. Okej, qëtu duhet me kësy në altë. Okej, okay, vesh dy persona, që shpoq... Jo, 4. Okej, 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 okej. Që shqep të i pa shumë janë të luftu, a. Ekstrem shqipe shumë janë të luftu që ta. Okej, okay, vesh dy kanë jetë. Jo, mërë plët pos kanë jetë. Bravo, shqipe shumë mirën të e lujtë. Pos ka playerat furtë e Stumble Guys. O zët, është tuar fundi. Ta shbonët shumë e shtirë. Oh my god! Oh my god, a fitova? Oh, i po! Yeah, këtë ka në ropë poshtë! Oh, zëtë, kuali... Ej, fitoria parë, bilem ju bo krenar, gjithve në YouTube, ha? Gjithve ju bo krenar, bilem njerë e fitova, okej? Okay? Ja ka vlejtë që i për njerë me fitu. U konë shumë e vështirë, sepse që aty... që ata si kështu që e si spilca... kanë shtyp, okej? Okay? Okej, okay. Atëherë shqipe kena bo një fitore. Kështu që shqipe pelujna edhe një luj. Okej? Okay? Pelujna edhe një luj. Pelujna edhe një luj, ta shumin këtë luj. Qa pëndodh? Okej, okay, atë shpejt po mbushet ky grupi. Sa që asë një sekënd nuk përshkën, po hinë atë shumë vete.
Okej. Okay. Atë shumë veta po hinë në këtë grup, shumë shpejt. Okej, okay. Ta shumë ja po mëjna mi bo dy fitore. Spesaj që mëjna mi bo dy fitore, njëherë nga ka to është, nuk nga do gjithë, po nuk dhjetë apet. Okej. Okay. Floor flip, let's go! Qumëre. Oh, më kanë shkel! Okej, okay, sa alo shqipe... No, no... No! No, ma kan... Qysh muj me po? Oh, zët, qaku mbo... Ej, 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 ej... No, e ku mbo gabimin tash nuk mund është këtu... Duhet që tu me prek për mu qu kja... Okej, okay, ku mbo gabim qëtu... Ku mbo gabim qëtu të madh... Sa që s'ko me muj shqipe mu kualifikue... Dhe me thonë ash... është puna keq... Shumë... Shumë ko para mije... Ekstrem shumë ko para mije... Që me mujtën e me bondi shka... Po, si do qëftë shpresat... Gjithë të fundit janë... No, qyre sa keq... U ka... Okej... Okay. Spese që do muj me bondi shka... Duhet këta që tu me ardhë... Për mu qua ty... No, smujta me yp, okej. Okay. Besoj që është fundi. Okej, okay, besoj që është fundi qëtu. Okej, okay, qëtu në është ta muj me bon diçka? No? No, muj mu kualifiku, muj. Muj. Eje, pa besush më është kja. Pa besush më është kja që shko mujt mu kualifiku shtu. Jem kon këtu vdek në fund. Kajt, mu eliminu, po nuk e di që ndodhe. Besej që aty u kon ka fundi është gjithmonë e vështirë me hyp lartë, se që aje platforma gjithmonë lojtarët nga truhen që aty, kur disa shkojnë këtu, disa shkojnë onën e djodhë, edhe nuk mundet me mojt ta mën balancimi për me mujt ata mu kot njënën onë, e për me mujt me kërcy, edhe që tu është e vështirë. Okej, okay, këta shumë shpet heci që tu... Okej, okay, ta ishime që kina vebo që tu... O zët, o zët, o zët, o zët. Okej. Okej, besoj që mire kena bu. Okej, okay. Jam e një... Okej. Okay. O zët, o zët, o zët, okej, okay. I pari jam për momentin. No. Okej, okay, i pari. Mirë, jem kualifiku shqipe. Ta shimi ta shë është e fundit. Për me mujt me bondi shka. Ti shimi këta tiri që po bëjnë këtu të rej me zvete. Cili po hyp lartë. Okej, okay. Okej, okay, edhe një i fundit. Edhe do eliminuan të tiri që s'kan mujt këtu lartë me hyp. Shumë interesant. Edhe ka njerë për thëmë është mirë me pru halo mopa qëtu. Ok, edhe që kja funi shqipe kom ju pëlqy edhe juve. Kush nuk e nje. Dhe me thënë njëna të këtu platforma që shenë të i po këtu. Edhe që aja ania na gjun me kanona. Me kësi topa që shpërthejnë. Topa për bomba, nërma shme thonë. Këta shpërthejnë këtë vinofër. Si që kja për shemull. Jënë shumë interesant. Peshka që janë atë që penë shumë të rritur. Jënë të i po. Kush bjen pusht. Na han. O në që shena në të vegjel. Nuk i del njone. Duhet 3-4 persona mi hongër. Oke okay. Shola nuk më shtyn në njone i pusht. Se këtu mund është edhe me shtyn dikon. Me trup. Për me qitë pusht. Po No po... Oh, ro njone i nuj. Një person ka ro nuj. Të do shmu me mshtyn. Okej, okay. Është bon shumë rëzik, shqipe. është bon shumë rëzik. Rosh edhe une. Okej, okay. Rosh edhe une, shqipe, mshiti koma. Okej, okay, ti shikojmë këta. Me qatë rukë, cili për këtyne po fitën. Vetëm një fitus është këtu. Okej, okay. Që kjo interesant që shënë të pësit gati sa sot të ro, po është nuj. Jenë 5 konkurencë.
Okej, okay, 5 janë shumë të fort. Jo, 4. I 5 të kesh une. Okej, okay, jam shumë rëzik që to. Oh, Wow, okej, okay, janë të lujtë shumë fort, shqipe. Po më pëlqen që janë të lujtë që ta 4-t. Mirë po tash janë këtë në këtë janë rrezik këtu sepse nuk mund me shku te. Okej, okay, okej, okay, rohen çta. Ti sa ke çe çta dyt. Okej, okay, kanë shpëtu diçysh. Njoni ka ropi ty ne. Jo. E vish pak. E pse janë këtu 4 atje pe çet? Aha, okej, okay, tash e kuptoj. Jo, jo, 5 konkurrent janë kon. Rohnuj. 5 konkurrent janë kon, amë njoni del fitues, kështu që çaj njoni nuk njihet si këta lart çon këtu, domethënë me eliminated. Jo, në mirë thash porës 5 konkurent. Mirë, për njën e del, është kështu të me thonë që e merë kururën. Oke, okay, jenë ato i poshë për jenë të shtu me zvete këta dytë. Mirë, po, është keqë mja bo tjetër kujtë kurëtin se bjen vetë! Bjen vetë! Okay. Zogi me dreqin. Dreqin është ma i keqë, se i bën ma gji. Oke. Okay. Ninja atje, është të nejtë të i këshirë ata që apo bëjnë të dytë. Oke, okay. është të e shtim shqipe. Ju thoi që mës e shtyni se vetit ja bëni. Ju këthejet shqipe, nuk është mirë se ju këthejet. Ej, nuk po mui me besu pse kjo ninja ka nejtë shumë i qetë aty. Nuk e ka rrug asë një top shpërthys, nuk e ka rrug. Vesh që aty ka nejtë, së po mui me besu. Oke, okay. Pse që ka posë shumë fatë. Një fatë shumë i mirë, oke. Okay. Sa level jena për momentin na? Oke. Okay. Huh, besej shqipe se po kom qef me që kaq me nol këtë live. Në qësë ju ka përqy shqipe kjo loja edhe po kini qef me po edhe naj epizod Stumble Guys. Përse të kumë post që ka të shkurt me post, në qësë ju ka përqy kjo loj, po kini qef me po edhe naj epizod që shtu live ose naj epizod dytë. A është një raport që pëllu që t'loj, shu që po kam qef nga ju me dit, komentën i gjithë sa ju ka pëllqy që kjo loj edhe sa po kjenë qef me po edhe një epizod duke luajt me juve. Shu që shqipe, mos arrani me bo like, me komentu, edhe së qonsh me modhe, mos arrani me bo subscribe, David do në radhë, si rujt zot, jo dhe shpasori, falim të rëshita gjithë mundet e një mirë pavshim, do shqemi shumë shpet në video të radhë shqevit. E deri atëherë, unë ju përshëndes të olon.